Eta po shahorin, e luja tigri dhe shanit, luja bac, ta pruni zoti me ardh mi dis Vienes, ta Austris bac, mi dis Österreichit. Frik ma bac, firmen Kurtis Dach, ir taktika. E ja u po shahorin, ma në Albaner bac, shure ku jam ardh mi dis Vienes ta Austris, bac se m'ka thirë, Irfan Neziri edhe Sabit Kurti Boc prej Mitrovicës e Irfoni Zilionit e kanë thirë tigrin me ardhmi unë i mu Boc me t'ja shky hund ba u shtjeles shik ma e ta posha shik o shire në kullem aty shire ku m'ka hyp daj me të zhlic ta njefsha e ja u posha mos ja u paf syni kesh i shala firmen Boc ka kanë marahimin shëknajna. Ta po shahoj, shrik o bot, shrik ma firmen, kur ti zdah, mi dis Vienes, e ja u një fshat miren, e mos ju po fësu një kesh, Albaner, a di shka po ju mëngoj ka këty në shetu, vesh mja u virë një vartë hudra u për mësysh, edhe i nërë që të kalit një kënë shetu, për mos mjë rohë kush mësysh, bot, e ta po shahorin, bot, Jeri foni ti vetë. Une vetë. Ata po shahoj. A ma shala i go. Shumë ma të qave dhe një. Iju. Ku shoh që jam shka kom hyp një për trena. E hyp për një treni të shdyp për një treni. Dhe i sa erë dhe bos. Në vjen të Austris. Së si më konë kur bos. E u të shumë. U të shamos po hupi trenin bos në i ka se në deshjani mas lërë të si jena shku dejte dy lijan pej, dejte rrethi i pes aty në hymja se s'na kara me dalë. Mirë se të gjeta, mirë pa në zire. Mirë se e orë tike. Knasi si jëmë vjen bos. Knasi e pa në e tike. A, punina shumë i në rumë si më këthirë, Irfan Neziri këtu të firma jote kur ti zdahë, se me thonë drejten, je i vetëmi prej shqiptarve diri me tani, që më kanë thirë në Vienë edhe me ardhë një Austri bacë, se diqysh ata Gjermania, Zvicra më kanë thirë të në herët, po ju ta Austris diqysh se më keni thirë asë herë, po shqyqysh si dur një, ju prej një shqiptarve bacë, e me më thirë e me ardhë këtu. Një se e ardhë tike, misë ka punë zotë tike. Knashësi shumë. Irfan, apo më kalëzën të ashti mu, shka bën firma i juve, shpjegar ma pak që është jakini se që është ke fillu e që është të krejt. Na punojmë tigre me kolma, shpengla, dak deka dhe shfarë zeka. Katar, mos më gotja, se ma trolove troni një rëvanë, që troni jem është makadole hec pak. Shka bëni the? Shpengla, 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 shpengla me lamarin. Shpengla, i mbulim që atijet me lamarin. Shka o lamarin e bëtës. Me lamarin, me... Lostra. Me lostra. U, lostra, i bur lamarin, mëse më falësit shqipni, se unë nuk di jo shu që jam. E, besa thonë. Në më thonë me lamarin, për një putë jetër?
Edhe dak te ka punojmë bulimin e çatis me qeramide, me droj, me kakre. Kulma! Po, kulma. Ata, po, shahojn. A i shqit një me qeramin, ha? Me kakre. Me qeramin e të kushe si kur të në në Kosovë. Krej, qështu njej. Ata, po. E tjetër shka bëni? Edhe bojnë shfarës deka të bëgon izolimin. Izolimin e kulma dhe bojnë. Shfarës deka... Izolimin. Nëzez, ne sa me shfarës, ha? Jo, ka dalë burë se ne si të nëjmë shfarëci neve në kujtuhet. Kjo? Shfarc? Shfarc deka. Shfarc deka. Kulim dzi. Po, izullim kulma me flokës. Zi si fu, a me flokës, dhe me dzift. Ha, qashtu me dzift. A, ta bo. E ti i zhileoni, dhe me thonë edhe e bënë që të puna? Po. Ja, kurs më pas ka bo, vaki. Ja, kurs më pas ka bo. Hajde, dzerëzja, nëjna, shesin, speca, hajde, malisheva, pasot. Po, kurs pas në nëjnë me koni zhileonit, me shit kulma, ka tërët kjo e di, shoqë jam. Po, e kom më dhe bëgjënogën e kom partner. Ajo është i Mitrovicës. Ka dalë? Konë më thaj e ki partner? Bëzënokën. Bëzënokën partner në biznesa. Do me thonë Sabitin, po, Sabit Kurtin po. E Mitrovicës. Po, po. Edhe ti, Irfan Neziri i Zilionit. Ja, do me thonë dytë Bëzënokë, edhe Bëzënokë, edhe Shefa Bashka. Po, po. Kom po Bazhanok si shkojnë deti, kom po Bazhanok si vinë pushim në Kosovë, kom po Bazhanok si dalin me hunger drek. Vesh Bazhanok me shil firë bashkë që tash përmëj. Ata po, ku i kene mesht buklan? Na i kene mesht në Deçal. Ku? Në Deçal. Jo, më valoj. Po. Qysha dytini dhonër në Deçana? Po. Në më thonë, dyti kene... Grat mutra. Do me thonë, një i Zilionit, një i Mitrovic, i kanë marrë dada të tonë në prej Deçanit, edhe i një bu Bazhanok, edhe i një bu Shefa. He he, që tash po e di, pse i një bu Shefa bashk, se i kini dada të tonë në Deçanit, atë të përshave edhe njëherë, për krejt mutra të tonë, si i kina bëtë. He, ma shosh jem, kur ta mersh, grune Deçanit, të bën shpi, të bën firm, edhe hesni për para. Halal ju ku, bo, ta bosha. Për që ta ku ke djali mirë, ti se dhonë rejoni i Deçanit, ti ku ke dhonë rej tigral. Bosha, oj. Knesi shumë. Do me thonë, që të puni i bëni bashkë, edhe i keni bau shtelat në përvjene, për Austrinë, për të ne hondë. Unë e mire ma shumë anke bota, me oftrege, me letë, do me thonë. Bravo. Sa biti jo është, dak deka majsta, shpengla majsta. Majstor, ha? Ajo është majstor, do më thonë. I ko, ojnë lezi sumë këti, i ko sa vidit, do më thonë. Ah, ta posha, ojnë. Do më thonë, ti shkon full me këta austriakt. Ja, makin vjerë, dize takt, se ozë, gut, ja u bënë angebotin me pare, me kësishnë, me pjone. E, sa viti, e kryin punën. Po, ajo është majstor. Ah, ta posha, ojnë. Mas i ko ka Sabiti, majsta edhe ti shumë i zoti, edhe jëm i privilegjum edhe halal ja u bov zoti, ju dy shqiptarve bas si kini hec, edhe kini bov këto arritje, jëm i bindën si jini krenari e gjithë shqiptari si jetën në Austri edhe në Vjenë, e jëm i bindër si kini bov krenar edhe familjet e juja, e halal ja u bov zoti, se ku është razëja, është përëndënja. Qashtu thonë, mu pëmbohë shifi edhe ju kini bo shumë mirë se kini morë ekspertin e baushtelës. Mja u shky punt, shosh jem, i shkoni mirë me më kalëzuti mu. Se të po shumë për video si ekspert edhe i gashumë për gjdo sa. Po klanë. Qështë të shesim në Deçani kulmin bëcë. Nuk ka kush në këtë dyja si ta shetë jaroni jam. Unë jam i ekspert se kom punu në përlu, kom punu në glëzhan, kom punu në snish, kom punu në strelës. Krejtë që ta kulma si i kanë strelës i snishi, se këtë tigre dhe shanit i ka po. Kështu që i shkonë mirë me hesë në përbau, shtelë shu që. Që të qëtonë e ki i bërgjel, me stonë e fillon të i sëtë. Jo, marvalo. Sa bitit për të në bërgjel, dhe më thonë t'kallë zënaj, matuti që kime bërgjel. Shërë dhonëre, shushe din, shka në shkonë për dore njeve Deçanit. Kaloshi. Ta posha hojnë. Ha të shushem, jetin për bërgjel shtjel. Ta posha hojnë, knasi shumë, për njëm shushem e kallë zëm ku e bërgjel shtjela, se unë jashky hunë bërgjel shtjeles. Ani, ha të dhonër, hajde. Ha të ta posha hojnë. Hec, jetin për bërgjel shtjel i fan, ta posha hojnë.
bosha. Am rënë në bosh tjela. Pa, po, shëtë i gjithë. Ata, po, shyshe pas ki ju në vijen këtu e pas ki bosh tjelen, pak më në rëshe, bac. U margu me vetë, ato u të shtë i naziz. Se a kene, unë i men, kulm, kena me hypa, ha? Ja, ja, po, kja hajtë mas jom me ty unë e stut në hetë hyp, i që shkena më gjithë na? Që me avcuk shkëm të natë, me lip. Shka Mi mishtin e jethet a o cuk, ta shka u po kjo a cuk, as ish në lift. Ani, hajde, boc, që kjo lift, ja? Po. Mshel në boc, mshel në zëstojen që tu shush jem si pubina. A i gasum? Po, ja nuk tutëm në të shani, nuk tutëm i hish në të shani. Ja, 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 ja. Ta sa fjivinan. Në të mone që tu jem. Njën, o, kuku, hec, buk njën. O, kuku në unë. Shlop, sa, dhe shtu. O, kuku në unë, kapim kalas. I shalas në të shënë. Ua, kuku një unë. Ja ma nuk tutëm në të shënë. O, dhonër, stutëm i në. Ua, kuku një unë. Ua, kuku. Ua, ha. O, kuku e rëfan. Ka dalë marë prejtë me, ku i ka shkënë. O, buklian. Ja ma shfar tutënit, ku tutët. Ku tutët dë shënë. Ja, stutët dë shënë. Ani, shë. Shë e rëla. Ua, kuku një unë. O, që marë ka vijom, hajti, hajti, që shë e erda une. Hajti erda ti, mos të anëjnë. Mos të anëjnë ty. Ua! Ua, kuku një unë. Pre qëra që shëtë, si kur dhe ja e gërhetës. Se këta jënë mësune për kulma. Ua, kuku një unë. Ua, kuku një unë. Si me kontu ikë prej shkive. Ua, kuku një unë. Ua! Ua, që kjo ku ka vijen, a? E bukur ko ka prej sneltit. Ku tutët marë atë deshjoni? Ja marë stutët minë atë deshjoni. Oh, kuku një unë. Oh. Oh, kuku një unë. Qështë i pas kanë qërë e minët, ershës me shëshër, ishola i lojnë që ta kanë t'inilla dhe në fundë. Oh, kuku një unë. Oh, fa në unë jamë. A, martikër, ka të pruni zotit ty, mi diskolmit. Unë e kur marë që më hytë manelë se më lori sonës. Se më filë mirë në metë. O, pritë marë, o, e fanë. O, unë. O, sabit. O, sabit kurti. O, sabit kurti mirë se të gjitha. Kisha pos që e fë mu taku nërmal pak ma rafë shkuar shdikon, po. Edhe këtu, sabit. Nuk është kesh, mama që dorë ti mos malë shashështu, se edhe këpo mona ka pak, sa bit kurti, ha? Po, ti. A, ta posha, i Mitrovicës? Po, i Mitrovicës. A, ta një e shatë mi, luje, bo, që edhe i Mitrovicës, edhe dhonëri Deshjanit, edhe bëzhanak me rifonin, bo, zgjilionit, halal të bovëzë. Shka i ki punët? Mirë, ti. Qështë jesë, sabit? Kret, mirë. Apo, ljo, është po kalena? Ka pa. O, ka ta dëna? Mirë, ti. A, ta një, shë më shumë. A e mirë, tigër? Mirë, së nga erë dhe tigër në vjenë. Mirë, se të gjeta, falim nërë shumë, si më kene thirë, se ti e di, në gjithë, shef. Une, sabit jëm ekspert i bau shtelës, edhe te kurtis dak, tu ka me dhonë maksimumin, unë se unë jëm ekspert i kulmave. Në vje mirë, ti jëm ekspert i kulmit, në vje mirë, ta është kimi anis punës ti i gjerë, edhe me këqyrë që është për në tigri dëqonit. Oh, ha, tigri dëqonit, ti e di bot, se ti e dhonë në dëqonit vetë, ti e din se na kur e kopim, di shka jashky në hund bot, në me bau shtelë, me shka kina në shyqe. E, mirë, shumë tigri. Sabit, që sa vjetë bot se bon tishtë? Që e bëj këtë pun tigri që 3 vjetë. 3 vjetë me firmë tonë, a? Po, me firmë tamë. E përpora, ki puni unë e këtë? Po, tigri, po, këna punu me herë për do firma shqiptare, do firma tira. A, ta po, shaj. Irfoni ish pak ma zëtni, po, se po. E vish me uftrejka e me klient apo merke, ti koke këtu do me thunë? Po, unë e përgjësejt për bau shtela, i kontrolej punëtor, punën. Bravo, halal ku. E qëtë punë? A është të zash me këtu? Mirë, nuk ka farzar, më du të me ditë me punu, nuk ka farzar t'i. Ja, kur mësu është normal që është? Ja, t'i gje, Kajtë punëtor shqiptar, a? Kajtë shqiptar t'i gje, kajtë shqiptar i gje. A, halal t'a bo, zoti, mërsa bërt kurti, i artë prej Mitrovicës, ja ki njësë prej zerës shëk, bashkë me Irfonin, e ju ka shku razia, se tojnë ku razia është përenia. Edhe bazjanok nërveti, edhe shok, edhe partnera, edhe puna për joheska për marak, zotit, bas ma shollaj gotë, veç do hudra për mësysh, mjavë shi që ty në kolma, bravo të kutë.
Sabit, knesht si shumë tash, unë e kom qesë si më ka jafë që të kalash, Irfonia? Irfoni, po. Me më kalëzu tash, unë e me ngullë, veç, mosëm qështë janë e në ka shihet poshtë. Ja, ti këtë du me qukës me të që, atë du të që qeremide atje, të ishe mas pori me qeremide. Me qeremide mas pori me në. Po. Ah, të njërë. Hajde, ti të të dole. Mojëm këtë të dole. Hajde, hajde, hajde. Armen, djoli, i kojt kje Armen ti? I dulet. I kujna, i pules? Qafes dulet. Aj, qafes dulet. Ja, si si i pules, kur kje thoni pules, se qashtë të marok. Halla, i në qafes dulet si ja? Pa, pe këti qenu. Qësh, beth prava? Shkaj ka thumar, kaj ka dhëmë kjo? A, kom qështë do? Qashtë. A, një depti, pëse më rajt e ti? Shë, shë, ta në herë ta punëtur të vjetër jashtojnë zullumin, këtina punëturit të ri kur vjenë, apo këptanë? Se i kalëzojnë me të me kune sa ekspert jam. Se së ka rrënë. Prap, e shka o prap, bëtës. Prap është mrapsh. Po t'je thuj mrapsh, bëtës, prap, prap. Morë. Prap. I dulles këtë ja? Jo, i dulles. Si të shosh aty të porëze, shtimja. Spitali pëdollëve. Shë aty duhet me mshu mua edhe na i ditë. A, shka e një ju shofa dulsa. E moj men, kur vishim në Deshjanit në Katunart, hunxu se përdzuash. E moj men, kur vishim në Armen, kur vishim në Katunart e Deshjanit, në shesh një nërskuzion, se në s'kena pas shka me po në Kosovë nërskuzion. Shpillën e gadimes në kalzeshin qira me vezhëlje, ta ka puthën që 2000 vjetë me dhe me katu, pa ty vishë pikë këtë dishka tuk, me dhe me kra me vezhëlje, edhe në qaf dulles në nalëshin që aty, kur në nalëshin që aty, një sok në 70 marka, ju dulla në shko. E, shtrajti një kun shka e një. Hajde, hajde, po këtë janë, hajde. Ku me shi të shqerëminën? Si dhe nalë? Nalë, si të prap, a shushka jo, prap. Mor. Prap, mor. Ata, po, shohojnë. Cilë, e, qësh po kalon t'ik me këta dhonorë t'unë? Valoj, kur më mirë. Ja, bre. Pasha zutin e malë, po. Valoj, bravo, t'kufë, se... Valoj, jënë do shefa shqiptarë, ja u morin shpirtin punëtorve. Ja u morin shpirtin, bo, cune kom posë gjithë shka, ati kom posë gjithë shka. Vesh, jënë do t'mirë si ta kneusin shpirtin, bre. U t'vjen mi puth, pasha zutin. Valoj, s'lipi më t'mirë. Ja, jë, prej me t'mirë, a? Pasha zutin. A, po t'i paguj në beshton dhe t'bu klen? Po, kret, bre. A, ta, po, shohoj. A, ta, një shami. Këtu je ishe ti me babe, me vlaj, me kret, jo? Me kret, me kret. Familiarisht? Familiarisht. A, ta, po, shohoj. A, su jetë kush në Kosovë, jo, u, Armendo. A, shi kena pocit, boc. A, shi kena pocit. Kur su konë kështu Austria, boc, ma mire boj, jesu ka hingu, jeshke, jesu ka hingu. Mor, si të rrugë. Qesh? Mor, a prapa mor, tash. Prapa mor, i bush, ka ishe tja. Ka darë zi une kënej tuten, kënej shereminet, kënej të bo mua vet. Vesje të mështu i mro, pa ne se kem luhet. Aja, nja, hajde buklen, ti grajmë shik nëjna. Hajde ti grajmë shik nëjna. Eta, po, shohojnë. Shik, ma boc. Kur ti stak, ja, si më ka tut në unë buklen, qire vetën ti, je ka tut të shtim në shta, e po ma le fajnë mu. O, kukunjo, ka dal buklen. Kuku, shiko vjena, sa e mirë, kuku. A, vjena mirë, vëllë. Kur se kom posh qështu me helikopter, hera posh, si po e shët qështu me helikopter, prej sneltit, boc. E vjenën. Se i në mësu të i po vesh politikare, atë përshkojmë vjenë, liuja tigër ta për unë i zëti me ordë. Mi të zi, hajde, buklen. Unë e një pozlëm, e kom shqit për një sëhat në dëshanja ronja. Hajde, pa, ta po shohen. Ah, qërë e bref, ekspert jë ma. Prapa, kësit. A, prapa të prapa, shka ke kjo, boc? Shka ke, boc, ju? Se me ty po dashna me Google Translate, me full. Hajde, graj, hajde. Hajde, graj, boc. Ha. Ha.
Që e ke thoja, tu e në gjitë njën. Mje ma tjetërën. E, mololi, mololi. Po ndy nga të patë, mololi. Nga Pogradeci. Nga Pogradeci, nga Shqipëria. E, te keqen, unë e bëra zere. Shiko, prej Shqipënie, prej Pogradecet atje me Kosovar. Me njëri nga Mitrovica, tjetëri nga Pogradeci, tjetëri nga Gjilani. E, bo, e shef këshu bashkohet Shqipëria, o, loli. E, të bashkuar jemi, Jemi të bashkuar, e bëra zere. Jemi të bashkuar, po si të duket Vjena? Mirë, super. A, ta, posha. Sanë së Vjena shka o Deshani, së të kara me po Deshani ti. Si ju po gradeci, si ju kara me po është, nëjna. Që është po kalon me këta të Kosovës? Shumë mirë, më mirë zbete. Më mirë zbete? Apo i mërë vesh kur folim, se pak na... Ja dallashitim ka pake, ju pake, na pake. Në fillim si problem, po jo këta me këta ju kuptojmë. A, bravo. Shumë. Me cilin kuptohesh ma mirë? Me të dy shefët. Me të dy shefët? A, as ju shini jo të Shqipnis, jo. Fjell nga dy, mirë, mirë e kena, mirë. Jo, se kam punuar me shumë, po më mirë zbet me këta tjo. Bravo, e brazere, bravo. E, po gradzeci. E keni liqenin e po gradzecet aty. E keni pishkin e koronit. E keni drilonin aty. E, më ne drilone. Po në merë në i kënga. Në merë në i kënga ndeme që jemi në pauzë këtu, e, ata marim këtë këngën, e. Bulevardi Korçës, ka vajza pa masë. Dalin e shëtisim pa lejën e mamasë. Bulevardi Korçës, ka vajza pa masë. Dalin e shëtisim pa lejën e mamasë. Jam, jam më mirë, s'jam, s'jam më mirë. Edhe jam më mirë, jam për vetën time. Pula, gjeli, boni rokoko, sa të dali, kjo e bardhavo, sa të dali, voja në mejdan, rokoko, rokoko, pula boni vu, pula boni vu, po nësë këna po kur sen, sonë dhe qovë ljoli, se së këna po sen, qovë ljoli, se ti, o ju të qipni, së ta hupni ditën e vbac, shu a jaroni jam, shu, shu, shoshi jam, shu. E kjo bos liftin me spiren. E të posha hajnë me hyp në bosht e lë bos me lift. Që shqelet s'kjo zëstoj. E të shriko, shriko, s'to si ti, si i kalëshon anijen mi disportit, dursit bos. Sikur për Malzi ku shkojnë anajna për Kosovë që shtu që shilit e anija kur hypim e kërë. Shos zotin bas ravan rafsh. E, Irfan, më bëni halal ju, bëllt mirë ti me sabitin dhonër të dëshanit, që shqyrë si ju kena dhonërët mire, ju kur ti zdak shumë koki burrat mire, djemë të mire, po
Nuk jam abas unë për këtë punë. Unë jam mësu në i fasada, në i bodën lega, në i dikush. Se se mojnë vesh i kështë të. Ua me mujtë me ditë ka rruga për dëjsh lamë, që tash mirë i shkonë. Halo! Halo, vigec? Gut, vojzë di shtrasën në dëjsh lamë, cuke? Dëjsh lamë? Dizë zajte? Danke schön! Tschüss! Rent-a-car Mara. Vjen me oferta fantastike për veturat më të mira dhe modelet më të reja. Zbuloni ato dhe rezervoni online në rentmara.com. Me Rent-a-car Mara ju mund të merrni veturën në aeroportin e Shkupit dhe ta dërgoni atë në aeroportin e Prishtinës ose në lokacione tjera të Rent-a-car Mara dhe anasjellës. Rent-a-car Mara, më lirë se me veturën tuaj. Thank you.
Luja, Tiger Luja, shikjau gardin bac. Luja, Tiger Luja, që 2 vjet je hup në përvjen të Austrijs bac, si me pa orë zezën, si mos me pa pa Evropë, kur shok jam. Zdin as ku je, as ka e kashkanjas, e të gjojnë rrugën për Gjermani, që është me shku, Allah. Je mjetë Österreich, Österreich, që 2 dit bac. Shikjau gardin, ja, shikjau firë. Gëmdo rental, shikja bo, shia hiltat, shi, tu e shpu këto, shikja hilti këtu, tukë, po shahoj. Halo. Ich rufe Sie gleich zurück, ja? Danke für was. Schick nur bitte eine Anfrage. Danke für was. Danke, ja, geht schon. Hallo, Entschuldigung, weil habe ich dir gestört, ich bin aus Deutschland, aber seit 2-3 Tagen bin ich verloren. Ich habe keine Ahnung, wo ich bin, hier in die Wien in Österreich. Können Sie mir sagen, bitte, wo ist die Straße, nach Deutschland zu gehen? Tiger, voll Stipp, ich hätte von Wien. A Shqiptari, ja? Shqiptari, në Tiger. Shqiptari, ja? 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 Shqiptari, o, zot, shqyr, si gjitha. O, zot, ty shqyr, si gjitha. A shqiptari, ja? Shqiptari, Tiger. U, kur të nëjva të full në telefon, të ashtë koke, në Austria, ka në e kështu. Ej, kur si jeti, ashtë ka e ka bëngë doa? Une, kam firmen të, Tiger. Qësh? Firma jo, në rëmë dërë ndërë, është firma jo në to. Firma jo të që të ha? Pashto. E që shë ke janin? Gentian Dodaj. Gentian Dodaj? Ush, si u ma qo, i Gjakoves, i të njef, rabir, une të pas nga kojshiset, ti Gjakoves, Gentian Doda, e une i dëshonit aty na, më nga bashkë kojshik kokin, i ma shallat, që është firma jo të shikjo me hil, ta qështu me baushtela? Me baushtela? Me baushtela, kipi. Ja, njëri si mirët me baushtel, ma zot një qështu, Gentian për hirtë, por një teme, për shumë, ma shallat, a kretë, krejt që kjo firme jote ashtë tu, ha? Krejt ashtë firme jote. Midis Vienes që tu, kjo firme jote? Afër Vienes, në Mödling jemi. Mödling, ha? Do me dhe unë kokë nga dalë pak për i Vienes. Pak i dalë për i Vienes. Pak një 3-4 km, kom hez zishka. 7 km. Ita po, shaho, i mashalla, i kështë që rëm do rental, bo, shë. Ata po, shaho, me hil të kështu, tu, bravo të kote, ita po, shaho, i këtë. Hadje hina mëra në botë që kalëzëm a firme në shosja. Hadje ta njefë shatëmi. O shëqyrë si të gjeta. O shëqyrë si të gjeta. Si thash me nëva si kom hubu, raset i sharrugën ka kom e shkuas, që është me shkuas, të ka shtohat. Gentian, mirë se të gjeta, bac, mirë, shbesa shqyrë si të gjeta, besa me këshyrë, hëllë, i hupën për të gjeta të shqyrë. Mirë se të gjeta, Gentian, dodaj, knesësi shumë që i erdat të firma jote, rëmë dërën talë, po, shkaj ki mërë burë edhe, këta një këto paisje, këta një këto elemente, apo në kalëzën ti, Gentian, shka bënë bac firma jote. Na kemë pajisët ndryshme, kemë pajisët për beton, për makinerit ndryshme, për punë të mrendshme, si do mos. Për baushtel? Për baushtel. E tjetër, shka ki tjetër? Kemi, na bojmë shqitjen, po edhe qojmë e sero,
komplet sortimentin tonë që kemi. Do më thonë, shëtu masina të bau shtjeles, ti edhe i shënë me shëra. Edhe i shënë me shëra. Do më thonë, një përfirë masi kanë nevoj për me punu me tua, pa? Kënë që kanë për punë. Ata kanë mundësin mi ble, ose mi marë me shëra nësë ju duke të shtrajt. Do më thonë, kështë ta hilta, ti edhe i shëtë, edhe i shënë me shëra. Për shamu, une nërmaj, si jam bau shtjelë, unë nërmaj si jam bau shtjelë gëntjan, s'kom pare me e bli për shamull shit hilt, e kom me e thuj një farzit i dikun në zez, dhe më thonë, vi e martë të ti hiltin. Normal, e mërë të une ta lëshoj në bordën, ti për në zezin. Aha, dhe më thonë, ti ma lëshoj me letra, e qështë punaj une? Stanin ty. Qështë funksionën edhe qështë vjen njëri dirit të ti për shamull? Të na mund është online website direkt. Do me thonë që to www.romdo.at Austria. Do me thonë, veç hi njërë që aty www.romdo.at edhe gjionë ty. Edhe në gjionë neve, këtë sortimentin mund është me bo me marë me qëro, e rezervon. Këtë sortimentin është online, do me thonë zgjo sem që e shë. Ashtë edhe që mund është me marrë me njerë. Huuu, shosh jam, unë kom po, shka kom po, Gentian, kom po të punim në bau shtjela, po mi pas pajisi që shtu me shejtë edhe me bli hera parë si punim. A e bojmë këto veç në Austria dhe gjithë ka tjetër. A e bojmë edhe në Gjumëni, po edhe në Zvicër, tash në targë me në Bazel. Në më thonë, Gentian, një mune në Gjermani, edhe du mi morë përshamu që të pajisi me shera. Vi, a mi bjen ti të bau shtjela mu atje, a vi i marrën e qëtu të ti? Unë e ti bi ty gjitha, ti vetëm e tregon shkallë të bëtë. Do më thonë, unë vesh në bau shtjelë thëm, halo, Gentian, që shia e mirë, jënë kam duen 3 hilta, jënë kam duen 10 fshisa, jënë kam duen si me shlajferit fasadën e këto shkajki këto gëretat, edhe ti mi bjen aty, ha? Gjitha i bjen, mrena 2 ditë të ki. Për 2 ditë në vinë aty, për shamullën e të premten e kom godit punen. Ti mu ma bjen? Tejten. Tejten? Jo të premten e kom asishtën, ti ma bjen tonen, apo? Si të dush ti, ti vetëm të regon. Ku, në ca ura. Edhe mi bjen aty? Ti bizit. A, ta, po shajn. A ki klienta shqiptar shumë si vinë me marë të ti? Kemi këtë klienta shqiptar, që përnojnë bau, vinë të na, shumë klienta blenë. Po shumë i ca i marrën me qëra, i kanë mundësit ndryshme, i marrën në fundjavë, për tanën, i kanë mundësit shumë të mira, edhe të pak ufizume, si do mos për shqiptarë të. Dhe më dhonë, kur s'ki mundësi me e bli, e mërë me qëra për shumë. I e firë me vogël, dje ka dënë morrejt, dhe më dhonë, vjen i herë e mërë me qëra një herë a dy, atër kur t'i bëjsh parit, vjen e bli në krajt, apo? Si konsumatorë vendosë si të dënaj, na i kemi gjitha mundësit. Cilat prej makinerive i kiti këtu, bashka genel? Ne kemi Hildin. Hildin? Hildin si të shë. Po? Kemi firmen Fon Ax nga Zvicra. Shka bojnë këta? Këto shlajfen, këjt i ki. Shlajfen? Betonin, asfaltin, e kemi edhe plumhin me ngrej, shtop management, i thujmë ne. A, dhe më thonë, bëhet pluhën ty në bavo shtjelë, si ka sheku o bedrija, kadrija, dhe vesh edhe i shkno dhe ta hi pluhën. Dhe shetë të dytë. I shetë të dytë, këtjelë që i shërmasa najna. E tjetër shka ki? I kemi marken Husqvarna, që e banë me diamant, që shpukët muri. Zëjtënët. Muri. Zëjtët, po dhe muri, zëjtët. Zëjtët. Edhe që prejhet, zëjtët. Edhe me e prejhet zëjtët. Me diamant, a? Me diamant. Dhe më thonë, aja është lajferica, është me diamant. Aja me diamant, ishtë diamantin nuk banë me marë. Ja, diamantin, s'ta marë, me pas nej dukat e bojnë, po diamantit, shka kemi bojna, se me bojnë me ta poti kush të të gustare, pas ke shqit në dorë, s'besën kush. E gjitha këto mundësit, e kemi edhe firmen Starin nga Danimarka, që kemi, që e bojnë tharjen e mureve, ose botrokën, që e thëjmë ne. Okej, në që se ta ka ko vloga ne, ku na i bjen që është do? Ta ka ko vloga, e kemi, jem një ndër firma që ka mas shumë të i produktin këtë dritim, në më thonë këtë Austri, edhe një aktivizohemi kur të ka reshe qilt, kur firmat ose edhe privat, marrin të një me qëra,
edhe kështu e mbulojmë këtë Austrinë me sotimitin që kemi. E ka tërtë kjo, kjo fare ideje të ygen të janë, shështelë, si ju të gjakove si një të meshë, me aronja, shështelë, kjo fare ideje shu që jem ti mu morë me këto pajitë, a ka pas kërkes të madhe, trejgo, a shësh funksionon, ba që unë e zdi, unë e di vesh me punu, a por nuk i di këta sama. Kam punu vetë më vite, me një firmë të madhe, kam punu në Holland, kam punu në Gjermani, edhe ideja ka qenë që mi bashku blirin edhe me qëra. Me një vend. E ta po shohën. E halal ta po zoti marë gentian. A ka mundësi ti gentian mu që tash me mi kalzu një ka një krejt mashinat që shfar pune bojnë shohë që jem që me ditune edhe bashkën kam vynë për Gjermani. Do me thonë edhe natë Gjermanis, natë bau shtelë si jena në Gjermani, na vynë që të pajisit do me thonë ti fill në i bjen, apo? Unë t'i bi me njëherë, amo ja pasenu synin Hiltit, shkujmë t'i Hiltit. Jo, Hiltit po, edhe kështyn e tjera, se këtu sa gërejt atë ku ka një ronë, jam një ka një. Edhe aj që edhe jënë Zvicër, për shumë se du t'me edit shqiptarë të vla. Di musën da Zvicën, unë cërë Albaner, überall vodizini në Evropa, që do me thonë, sërët kanë nevoj për pajisje, ata tashmë e kanë një adres, do me thonë, e kanë gentian doden që mundën me e thirë në gjithë ku a e shilë telefonin t'i buklan 24 orë e shashtu se na shqiptarët me bomës me na shilë telefonin fart na vjenin e ati gentian se fill i shojnë a hund jena të prekshëm gentian me bomës me na shilë telefonin se o kam vynë mu i hëllë se njeve shpetë e shpetë se di që shi kapin ma uftrejgat nja shpetë e shpetë që shi jena t'u ponu të firma veç del një kojshë i që atu e thot apo vje thema që të zitë nja të po. Po baca ta po shajme që kapim hilti ty ja krojmë punën. Kështu që çdo shqiptar kudo që është nëpër Gjermani, Zvicër, Austri mundet më drejtu te ti për çdo sa. Apo. U kroj gentian. U kroj. Shu kallzomi grek tat një kanë apo se po mdoket i bona pajisit unë për firmën time. Shu ta po shahoj. Shu çu kallzomi mas porti çtu te hilti. Shik ata po shahoj. Shik ma hiltin bot. O, shi, me rota, Hildim. E paske edhe me rota. A, ata po, shahoj. Për me hecë më mirë. Hecë më mirë dhe të bo shtela. A, ata po, shahoj. Do me thonë, pa u ljodh, hishtë ti, do me thonë, hecë, Hildi. Shi, këj buklene, është për zitë, na për shka është? Kjo është për tukë. Kjo thënë, dhejnë 30 cm beton, ose asfalt. Edhe... Dhejnë 30 cm në tukë? 30 cm trash. Trash. Do me thonë, beton. Shi, këj e thënë. Ah, ta po, shahar. A kushton shtrajt kjo përshem? A mujnë për 3 dit me e marrën e? Mun është për 3 dit, mun është prentën, dhe të hanën, pagun 2 dit. A, okej. Okay. Se na dilën oficial nuk pëllojmë. Po, okej. Okay. Ama mun është lirisht të prentën, dhe të hanën, janë 2 dit. Ka funksionet të dryshme, mun është edhe dhe sot pëllon me ngrej plumbin. Shushi, kjo vetë, a? Ka dhe vetë. Edhe ki tash në varët, a do me thuj, a do me gryj ma shumë. A, shu, kuj pas ka këtu, bac. Shu, do me thonë edhe me shtu vjen, a, me shtu sanat? Me të trijet vjen. Ah, ta posha. Do me thonë, kjo është me gryj grrrr, kjo është me shpu. Ah, ta posha, hojnë. Shikjo me thuj na duhet njeve se në shqiptarët ma shumë prishin. Edhe mrejet vetë. Mrejet vetë? Shush mërëhet bëtë kjo vetë? E ko sistemin se mërëhet vetë kjo. Ski nevoj me mërëhet? Jo, mërëva loj. Në më dhonë, ski nevoj kësu zhakë me apo, kjo mërëhet vetë. E ta posha oj, shiko bëtë që pa shqiptari kuj ka shku idea, me na i gjithë njeve pajisit e punës, mos me thonë na, jo nuk po kena me shka me punu, vjen të kuj bëtë që i mërë gërretat, edhe shkon punu. Paske më këneon që në nëzezën, tash prej sa ta mas je murën vërë si ti na jepë këto pajiset, burse, jena konë pajit, shkojshim i mërshim firmë tines, shkojshim të firma Gjermanit i mërshim tines, e kom pas një pashone, po nëj këtë të Gjermani, u edhe bagirin, shkoj ke ja vjetë, këtë shtu në dilën, për me shku në nëzezën, me ponion, tash pas në nevoj hiq, bac, tash po i mërshim të ti, edhe, kja kojnë anionin, bo, shtjeles, bac, tu ponion, ta posha, hajde tash kallzo me një gërej tjetër, hajde. O, po. Shfar motori paska si kur elektrogovina tonë, si i kena pas për me për ujtë të shpija. Gentian, shko është që kjo, bëtë? Kjo është frezë për beton. Frezë? Po,
Në më dhënë, si kur frezi tukë, si e bëjshim tukë në në katun, apo? E një ojta. E shkjo është vishë për beton, ja? Kjo, vishë për beton, ki mundësin edhe asfalt me bo frezën, a më shumica është e konstruktume për beton. Ok. Shtop zoga. E frinsa. Frinsa, po. Po, qashtë, edhe punon pa plumën. Dhe më thonë... Dhe më thonë, edhe e grëjnë betonin kjo, ta grëjnë bocë. Rak, sikur ne una kure kumblin si e grëjke, për kumëllur, dhe më thonë kjo... Kjo ta grëjnë, edhe ma im. Edhe ma im kjo ta grëjnë betonin bocë. Edhe asë bën pik plunja asë nishë. Asë një plunë se banë. Ta mund është me marë. Edhe këta me qëra, po dhe mund është me ble. Për ty ta baj një ofertë shumë mirë. Dhe më thonë, për shqiptar ti ne bën ka i ofertë ma të lirë pak, apo? Për shqiptarët gjithë këmë basë ofertët mjera. Bravo! Das i zganë zvishti këfi unë së Albana, që kjo është shumë e rëndësi për shqiptarët, se na dojmë edhe lirë, dojmë edhe pak edhe mirë. A ta po shahojnë, e gjitha grëjsen e betonit, botë. Hadë e kalëzëm ti tjetërën, shoqë jam. Hadë e tjetërën, hadë e kalëzëm ma tjetërën. A, gjent janë më shollajku, e shkanësht, shkanësht që kjo buklen, apo më kalëzën, a është me shilë bunora për shkanësht që kjo. Me shilë pira, muri, dhe më thonë për insalimet ndryshme, me diamant, është edhe kjo edhe me ujë funksionën. Shish, dhe më thonë ti e ki harru një shtek për shamull në muri, edhe dënë me shilë ose dënë me shqit një ceva, nëjna ka dhuma tjetër, dhe më thonë është që kjo, a? Kjo më tohet muri edhe fillon të punon vetë automatikisht, punon me ujë. Me ujë, a? Edhe me diamant. E me benzina punon? Me benzin nuk kemi. A, s'keni me benzin, thash. A, ku ka lirë, bas me ujë, e, ta posha, oj. Në më thonë që ta e shet ti në zit, e shtëngon në t'lebe kësë ishne, edhe ta shpun zitin onë për tej, apo? Onë për tej me ujë, edhe me diamant, edhe me durim. Në më thonë, ato të gjokit që shi qelshim në atim për shqyën nga të gjokit aty, kërë më thëjke ne unë ashtë ma shëtu shporetin, në më thonë, kjo ta shpun, ta shpun shyngën e zjamit. Kjo kish bo për... A, që kjo ta mën. Që kjo ta mën për... Që kjo ku ka ta mën për asishnë për shyngë... Shporetit. Shporeti i barë që kjo ta mën që ka që ka shyngën. Vishë brëjlat për i mungaj kanë. Për që tonë, ta shpun doj, ta shetan për tej. E, ta po shahoj. Në më thonë edhe këto mu e morim edhe me shera, në më thonë edhe në asheti. Edhe o shes, nëse duket kjo e ron, e kemi këta pak më të vogël. Kjo funksionon njëjtin sistem, po kjo mahet me dorë, kjo montohet muri. Sheshe, do me thonë, kjo montohet muri, ajo me dorë, do me thonë njëjtin sistem. Njëjtin sistem e ka nërë. Ata po shakoj. Kjo kujtes me punu. Gjim t'janë duda, shumar qafi se na pështove o borë. O t'i pështove ti modhi zëtë. Ua shi qërë për qësh në ka poj modhi zëtë, në ka dal një djall mit disa Austrijes, mit disë Vienes, shu që jam, që me nabot mund shme, mi marë kajt pajisit dhe pa ushtjela. U, hec kalëzëm a shkanë që kjo, hec kalëzëm shkanë që kjo, i ma shalla i ku. Ho, e gënd janë, shka janë qëtu, a qëtu e janë për shpia muhunjsh me majtë qështu në shpia, a qësh janë, për shka janë këtu? Jo, këtu nuk janë muhull tigër, ka dole. Këto janë për me e tha ajrin, kur kala kështi mrena në objekt. Qysh me e tha ajrin në objekt, qysh thahet ajri, qysh? Thahet ajri... Mjalshu fene në ajrit a qysh? Jo fene, ajrin e cikullon, tërët edhe e thanë edhe del uj për mrapa. Qysh, dhe më thunë që të farë gërrejetën ti, që të farë masinën, e shtinë që të në shpi mrena sikur kofturin, apo këpëtën, edhe të thonë orin, dhe më thonë lakështi. Dhe më thonë të hek me një farë fjole, të hek krejt vlogën, shka e kine për shpit, shka të ka punë e për shqysh ka të shpis, vlogën të hek që kjo, a? Komplet i hek këtë. A, ta, posha. Dhe më thonë, edhe që to mu e blejmë të ti, edhe mu e mori me qera, shqysh i bjerë. Edhe mu nëshme mori me qera. E, po ti, mduke ti këto e ki edhe punëtorët me ti shut, me ti mund të u vetë, apo? Edhe ata e ufrujnë dhe atë servisë e kime. A, ta, po, shohë, shje, po, shriko doj, me ta tha orin në përshpi, si thujnë, ka parë lakështi e ka mykë e ka kësë ishte, do më thonë këto është tinë edhe ta bon akull shpi. Ta bon orë. Orë, po orë, se thash akull. E, krytem, po do, se mu kanë trullu për i bau shtjela. A, ta, po, shohë, që po talon, që tu, shohë, që jem,
Ja pash harin, që jam bash për mudashka për të shpia në Kosovë, se ne myti vloga, jeron jam. Shka është marrë, jo, hajde kalzëm, shiknojna, Gendjan. Hajde që të kalzëm. Gendjan, dodaj, falimnar shumë, shu që jam kipshtu me shqit hilt edhe me shqit gryse, shqishtu se une ta shprej shqitu, shqit bac, ja shë harin bau shtjeles edhe heci për pora, falimnar shumë të rritë nërë edhe si me le pak me të liren, knesi shumë, edhe s'ko me leun asë një shqiptari ku është një përpau, shtjela pa i kalzu që le mruhet e rëm do rental bos, ndash mi jep me shiron, ndash për mi ble pa isit, se ja u len ange botat e mija. Falimnar shumë. Falimnar për ti, i gëzofsh, edhe kalzojë gjithve, shqiptarve, ku shko nevoj, mujnë marrë, zdo kote na, mujnë në thirë, në rëm do rental. Ata po, shahojnë, ho të gëzo zemra. Shos jem, ta priv zoti marë, knesi shumë si e takova, një shqiptar, një djallë të mirë, një djallë të mrekullueshëm me ide, me vizion, si ti Gendjan Dudaj. Respekt, respekt për shqiptarët e Vjenës, respekt për shqiptarët e Austrisë, respekt për këtë Alemana Albana ku jonë. Të rritë nëra, se pështu më ki, me shqit hilt e me shqit gryse të rritë nëra. Komis, kom e leun asë një shqiptarë, ku dësi janë bos, kom i kalzun, doshi pajisje të punës, për bau mu lejmru të ti shosë jam. Ta prej vëzot i marë. Mirë pofshim. Rrugën është në nena. Si që nëjë për Gjermania? U kruj shosë jam, që vishë ta bëjë rrethin që tu edhe për komunisha mëjna. Tu rritë nëra, falim dhe. E ta po shahorin. Luja tigër, luja botë.